Krishti unë gjallë, është mënyra që të krishterët ortodoks vazhdojnë të përshëndesin njëri tjetrin dhe përgjigja është vërtet unë gjallë. Këtë të diel të tretë pas Pashkës kujtohet mrekullia shërimit të një paralizuari nga Zoti Krisht. Gjallja Krishti takohet me sëmundjen dhe vuajtjen e njeriut këtë të diel. Ungjilli i sotëm flet për një person që kishte 38 vite i paralizuar, por më e keqja ishte se nuk gjente një person për ta ndihmuar. Për 38 vjet ai priste shpresonte dhe kërkonte shpëtimin. Takimi me Krishtin i dha mundësinë të shërohet, por edhe të gjejë një mik dhe të provojë gëzim në jetën e tij. Më parë vuante nga vetmia e thellë, 38 vjeçare, ndërsa tani gjeti mikun e përjetshëm. Zoti Jezu Krisht nuk i mban për vete dhuratat, fuqinë dhe mundësinë për mrekulli dhe shoqëri, por i transmeton tek ata që besojnë te ai. Kisha ortodokse paraqet dhe dëshmon se gjithë zbulesa e Perëndis është një dhe e pandërprer. Si e till, ajo është unifikuese e historisë njerëzore. Zbulimi i Zotit nuk mund të kufizohet nga nevojat, pengesat apo egoizmat e botës. Zbulesa e Perëndis që në qendër ka ngjalljen e Krishtit është zbulesë për të thirrur njerëzit në shpëtimin real dhe të vërtet. Kjo diel ofron shpresë që pas kësaj paralize që pësoi gjithë njerëzimi, Zoti të vizitojë shpirtrat e besimtarve dhe t'u dhurojë atyre dritë, gëzim dhe paqen që puron nga Zoti i ngjallur.